Herë ka qenë si garanci mësiti, qysh me thonë. A po kupton? Kur ka shumë mësiti, do më thonë, ka qenë si garanci, nuk ka mujten as djali, as vojza me lue. Mu. Abedini na flet edhe për martesën me gruan që ia propozoi vajza e axhës së tij. Si dhe na flet edhe për vështirësi që i kanë kaluar gratë në të kaluarën, duke shtuar se jeta për gratë sot është më e lehtë, ndërsa e njëjta nuk është edhe për burra. Me mësit, ju martu. E kum pas për arsye se qika axhës ka qenë e martu me në atë shpi edhe ajo ma ka propozue, dhe më thonë, motrën e burrit. Dhe kështu që e kem njoftën e ma herët, por ka punë të shpis, për shembull, nuk ka qenë ujë mrena, nuk janë konë, për shembull, do punë, është do thënë me qu këtë njëherë kemi punu në fushë, në bujqësi. Gruja ime është do thënë me qu bukën atje ku nara me qu, se këtë njëherë zvishin në shpi, sikur tash, për shembull, tash punojmë, sa punojmë, vim për drek, hojmë drek, pushojmë edhe kthehemi përsëri në fushë. A në atë kohë qashtu a konë. Gratë e sotit përgjithësi si tash është kushtet ma të mira, se foja ma e mirë për gra, a për burra vallahi ju. Pse? Na kem punë ma të rana se gratë. Për shembull? Shembull punoj në ndërtimtari, gjithë ditën në skele, e në punë të rana, përgjithësi mo, për burra është puna, tashti është punë ma e ranë. Po edhe tashti punojnë, po jo shumë që shkanë punuen, shumë e shoqja jeme, në tona, e Një gjë që po e brengos Abedinin është emigrimi i të rinjve. Ai thotë se kushtet e rënda ekonomike në vend po ndikojnë në largimin e tyre. E më shumë prekët nga ky fakt pasi që një nga të emigruarit është edhe djali i tij. Abedini na tregon se sa ndjenjë e keqe është përcjellja e fëmijës për në gurbet. Valla edhe kjo një fenomen jo i mirë. Për shembull me metër shumë vetëm pleqt. Arsye kryesore për kushtet ekonomike është në radhë parë, po edhe që shpeshojnë na thëshëm delet kur një dele kur këshyrë me dal pej shtekut, këtë shkojnë masojna. A po thu që nashta nuk i kanë? Ty e po një, edhe ty e po njëni tjetrin. Ky dul dal edhe une. A po kupton? Nuk është mirë hiq. Me la venin, atje është gurbeti o si në burg për këta tonë, se unë jam konë gurbet, e di shka në gurbeti. Më thonë, s'ko me konë në burg.